ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Të dashur vëllezër, një prej aspekteve të durimit, sepse jemi duke folur për durimin, një prej aspekteve të durimit është dhe durimi ndaj dëshirave të nefsit. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Durimi ndaj dëshirave të nefsit. Dhe këtu hyn dhe durimi ndaj dëshirave të etshme seksuale. Aleikum salam rahmatullah. Njeriu është I dobët dhe përballë dëshirës për plotësimin e dëshirës për plotësimin e kënaqësive seksuale mund të dobësohet. Dhe mund bjen haram, Zoti na ruajt. Nëse njeriu t'i mungon durimi, bjen haram. Prandaj nevojitet durim për ruajtjen e vetes nga zinaja, ndoshta edhe më shumë se sa për gjërat e tjera. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Njeriu mund të bëj durim ndaj urisë, mund të bëj durim në kryerjen e ibadetit, por ndoshta nuk bën durim kur është fjala për ruajtjen e vetes nga zinaja. Ka njerëz që dobësohen në këtë pikë. Allahu I lartësuar e ka lejuar martesën, ka lejuar bashkëjetesën me robinjat, madje e ka lejuar njeriu dhe martesën me robinja, në qoftë se nuk ka mundësi të martohet me robinjat besimtare, do të flasim për robresha besimtare, nëse nuk ka mundësi të martohet me një femër të lirë, në mënyrë që njeriu të ruaj veten nga harami, sepse njeriu është I dobët dhe kur ka përmendur gjithë rregullat që kanë të bëjnë me lejimin e martesës me një robresh besimtar, nëse nuk ka mundësi njeriu që të martohet me një robresh, me një femër të lirë, ka thënë yuridu Allahu li yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa. Allahu lartësuar do që t'u lehtësoj punët juve dhe njeriu është krijuar I dobët në natyrën e tij. I dobët dobësohet para plotësimit të dëshirave seksuale dhe mund bjen haram. Allahu na ruaj. Ka mjaft njerëz të cilët e kuptojnë se nderi është gjë e shtrenjtë, mirë po dobësohet dhe bjen haram. Allahu subhanahu wa ta'ala ja ka lejuar, siç e përmend edhe pak më parë, atij që nuk ka mundësi të martohet me një femër të lirë, ja ka lejuar që të martohet me një robinj, një robresh besimtare, por pastaj ka theksuar se durimi ndaj martesës me një femër të tillë është më mirë se sa martesa me të. Dhe se lejimi është vetëm për ata të cilët kanë frikë se bien në zina. Dhalika liman khashiya al-'anata minkum wa an tasbiru khairun lakum wallahu ghafurur rahim. Ky lejim është për ata të cilët kanë frikë se bien në zina për jush. Por nëse bëni durim, kjo është më e mirë për ju. Allahu është falës dhe mëshirbërës. Allahu I lartësuar e ka lejuar martesën me robinjen besimtare për njëri që nuk ka mundësi të martohet me një femër të lirë, nëse ka frikë se bie në zina. Por që të bëj durim, kjo është më e mirë për njeriu. Pse? Sepse fëmijët prej robinjes besimtare, kur martohet një I lirë me një robresh, atëherë fëmijët do të lindin robër dhe do të jenë robër të pronarit të robreshës. Ky është problemi me fjalë. Prandaj Allahu I lartësuar thotë se durimi në këto kushte, edhe pse martesa me të kur nuk ke mundësi të martohesh me një femër të lirë, është e lejueshme, durimi në këtë rast është më mirë. E çfarë mund thuhet atëherë për durimin ndaj rënies në haram, ndaj zinas?
S'ka dyshim se durimi ka një vlerë shumë më të madhe. Dhe mosbërja durim është krim, është gjuna i rënd, sepse zinaja është një ndër gjunahet e mëdha. Allahu na ruajt. Allahu subhanahu wa ta'ala na ka folë në Kur'anin e madhërueshëm për tregimin e Jusufit alayhi salatu wassalam. Ka përmendur se si bëri durim Jusufi alayhi salatu wassalam dhe ruajti veten nga fitnja e madhe e zinas. Prandaj do të përmend, domethënë do të ndalem disa pika në tregimin e Jusufit alayhi salatu wassalam, si e tregojnë durimin e tij. Dhe në mënyrë të veçantë, në momentet kur ajo gruaja e ministrit i kërkon marrëdhënie të palishme dhe Jusufi alayhi salatu wassalam kërkon mbrojtje Zotit, përmendi Allahun dhe bëri durim. Ai nuk ju përgjigj asaj. Kjo është një ndër format më të shkëlqyeshme, më të mira të durimit. Jusufi alayhi salatu wassalam është shembull për gjithë njerëzit të cilët kanë frikë se bien në zina, të gjithë njerëzit që bëjnë durim dhe ruajnë veten e tyre nga zinaja. Jusufi alayhi salatu wassalam kaloi disa sprova të mëdha. Ishte shumë i lidhur me babain, Jakubi alayhi salatu wassalam vedoshte shumë, kishte shumë afërsi me Jusufin alayhi salatu wassalam, por vëllezërit i bën një kurth dhe e hodhën në pus. Rënja e Jusufit alayhi salatu wassalam në pus që një sprovë e madhe për ta, të cilin padyshim e kaloi me durim. Më pas Jusufi alayhi salatu wassalam do të shitej si sklav. Edhe sklavëria që një sprovë tjetër për Jusufin alayhi salatu wassalam. E treta, u nda nga babai, nga vëllezëri, ndërkohë që ishte i vogël, dhe kjo nuk ishte sprovë e vogël për Jusufin alayhi salatu wassalam, dhimbje e madhe për ta. Por e kaloi me durim. Jusufi në mërgim, rob ndahet nga nga babai, ndahet nga prindërit e tij, sprovat më dha. Bie në pallat, tek e bleu ministri. Pastaj ndodhi sprova e tjetër, e cila nuk ishte më pak se sprovat e mëparshme. Gruaja e ministrit e fton për marrëdhënie të palishme. E joshi. Jusufi alayhi salatu wassalam tha ma'adallah, innahu rabbi ahsana mathwaya, innahu la yuflihu adh-dhalimun. Tha mos e thënë Allahu. Më ruajt Allahu për kësaj pune. Unë nuk mund ta tradhtoj ministrin, sepse ai është pronari im, ai më ka nderuar mua dhe më ka strehuar, më ka mbajtur mirë. Allah innahu la yuflihu adh-dhalimun. Zullumçarët, padrejtët, tradhtarët nuk shpëtojnë. Allahu subhanahu wa ta'ala e ruajti Jusufin alayhi salatu wassalam. Jusufi kalon pastaj edhe disa sprova të tjera, mbi edhe në burg, për shkak se nuk i përgjigj gruas së ministrit. Pas rënies në burg, Jusufi alayhi salatu wassalam kalon dhe sprovën e pushtetit. Dhe sprova e pushtetit është e madhe. Nuk është e lehtë që njeriu të bëhet me pushtet dhe të marrë drejtësi, të bëj mirë, të jap të drejtat të tjerëve, mos bëj pa drejtësi. Janë të rrallë ata qeveritarë dhe sundimtarë të cilët mbajnë drejtësi, ruajnë të drejtat, i japin secilit hakun që i takon, janë zemër gjerë dhe shpirt mirë. Kjo është shumë e vështirë. Dikush e ka pyetur Imam Shafiun, Allahu më shëroft, ejuhuma afdal, en yubtala al-mar'u am en yumakkan, cila është më e mirë apo më e lehtë për robin? Të sprovohet dhe të bëjë durim, apo që të jepet pushtet dhe pastaj të bëjë durim kushtet e pushtetit? Shafiu alayhi salam tha, wa hal yumakkan al-'abdu illa ba'da al-bala? Ka thënë, më këmbja në tokë vjen vetëm mas provave. Jusufi u sprovu, bëri durim, dhe Allahu i lartësuar e më këmbja në tokë, e bëri ministër. Jusufi alayhi salatu wassalam
që ministri financash, ose si kryeministri në kohën tonë, që drejtoi dhe organizoi punët, lyta thesarat, kishte në dorë depot, u shpëndante njerëzve të ardhurat e Egjiptit, fillimisht në vitet e bollakut, pastaj vitet e thatësirës, dhe ju deshje të i menaxhonte në mënyrë të mrekullueshme, që të kishte për menaxhimin e punëve dhe hallave të njerëzve në vitet e vështirësisë. Jusufi alayhi salatu wasalam bëri durim. Të gjitha këto situata që kaloi nuk mund të kalonin pa durim. Allahu lartësuar ka përmendur në Kur'an se Zoti e nderoi Jusufin alayhi salatu wasalam me durimin. Qala hadha akhi. Qala ana Yusuf wa hadha akhi. Qad manna Allahu alayna innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Ai tha, unë jam Jusufi dhe ky është vllai im. Allahu na ka bërë mirësi. Këto fjalë u tha vëllezërve të tij pasi u takua me ta. Pasi u takua me ta, u thot atyre, edhe atëherë ishte me pushtet, u thot unë jam Jusufi dhe ky është vllai im. Allahu na ka bërë mirësi. Vërtet, ai që ka frikë Zotin është i devotshëm dhe bën durim, Allahu nuk e humb punën. Se Allahu nuk u humb punët njerëzve mirëpunues, njerëzve të mirë. Me këto dy gjëra Jusufi alayhi salatu wasalam arrit kalon të gjitha vështirësitë. Më këmbej në tokë, me devocion dhe me durim. Takwaja është një emër që përfshin gjitha të mirat. Ishte njëri i devotshëm, Allahu i lartësuar ja mundsoi gjitha këto. Dhe e dyta, durimi. Durimi hyn në gjitha punët e mira dhe në gjitha sjelljet e larta, sepse ato nuk mund të arrihen pa durim. Me devocion dhe me durim, Jusufi që mirëpunues, dhe Allahu nuk e humb njeriu mirëpunues. Allahu nuk e humb një njeri që është i mirë, është i drejtë. Allahu i lartësuar na bëft për tyra. Jusufi alayhi salatu wassalam bëri durim në shumë faza. Kur i prezantohet ajo gruaja për zina, Jusufi alayhi salatu wassalam tregoi për mbajtur, bëri durim. Nuk e lëshua pasaj. Dhe ky durim që bëri Jusufi alayhi salatu wassalam është më i mirë se sa durimi që bëri Jakubi alayhi salatu wassalam. Sepse Jakubi bëri durim pasi u nda nga fëmija i vet pa vullnetin e tij. Ndërsa Jusufi alayhi salatu wassalam përveç këtyre të llojeve të durimit, bëri durim dhe ndaj diçkaje që varej nga vullneti i tij. Që Jusufi alayhi salatu wassalam kishte mundësi të bënte zina, mirë bëri durim për hir të Allahut, për të ruajtur fenë e tij. Prandaj kanë thënë dietarët se sabri Jusufit alayhi salatu wassalam që më i mirë se sa sabri i Jakubit alayhi salatu wassalam. Jusufi u vu mes dy sprovash. Sprova e rënjes në zina, çka do të bante që ai të humbte devocionin fetar, dhe sprova e burgut, sprova e dynjas. Dhe Jusufi alayhi salatu wassalam i dha përparësi sprovës së burgut. Ruajti fen dhe tha le të humb dynjaja. Do të ruaj fen time. Sprova në fe është më e rëndë se sa sprova në dynja. Herë kështu bën njerëzit e çiltër, njerëzit e drejtë, njerëzit e devotshëm. Janë gatshëm që të sakrifikojnë dynjan, famën, pushtetin, prestigjin, të mirat e dynjas për të ruajtur fenë e tyre. Nësa njerëzit e dobët bëjnë të kundërtën. Dy sprova ishte përpara tyre Jusufi, sepse ajo gruaja fillimisht e joshi, siç ka përmendur Allahu i lartësuar në Kur'an, wa rawadathu allati huwa fi baytiha an nafsihi wa ghallaqat al-abwaba wa qalet hayta lak. Qala ma'adha Allah innahu rabbi
innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Pasi ajo e ftoi Jusufi alayhi salatu wasalam tha mos e thonte Allahu. Më ruajt Allahu prej kësaj gjaje, sepse pronari më ka strehuar, më ka bërë mirë dhe njerëzit zullumqar nuk shpëtojnë. Domethënë ishte joshja nga ana e kësaj gruaje. Pastaj e dyta ajo e kërcënoi. E kërcënoi se nëse nuk do t'i përgjigje do ta burgoste dhe do ta poshtronte. Allahu lartësuar ka thënë në Kur'an, qalet fadhalikunna alladhi lumtunni fihi wa la in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wa la yakuna min as-saghirin. Ajo tha, kjo është ajo për cilën ju më qortoni. Ju më qortuat, më shat. Unë i kërkova ati marrëdhënie të palishme, por ai refuzoi. Por nëse nuk do të bëjnë atë që i them unë, do të burgoset dhe ka për të nënshmuar. Çfarë tha Jusufi alayhi salam? Jusufi tha qala rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayh. Wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min al-jahilin. Tha Zoti im, burgu për mu është më i dashur tek unë se sa gjërat në të cilat më ftojnë ato. Dhe nëse ti nuk do të largosh prej meje kurthën e tyre, unë mund të anoj nga ato dhe bëhem për njerëzve të paditur. Zgjodhi që të futej në burg dhe tha se burgu për mua është më i dashur se sa të bien zina. Këta e bën njerëzit e devotshëm, njerëzit e çiltër, njerëzit e afruar tek Allahu i lartësuar. Kur janë përballë dy gjëra, sprov dynjaja dhe sprov në fe, thonë më mirë të ruaj fen se sa të ma dynjan, të kënaqem me punët e dynjas, edhe të më humb feja. Jusufi alayhi salatu do vinte në burg dhe sprova e burgut nuk është fort e lehtë, shumë e rëndë. Por tha, jam i gatshëm të hyj në burg vetëm mos bin zina. Ibn Taymija rahimahullahu taala ka përmendur se sprova që i ra Jusufit alayhi salatu wasalam, durimi që bëri Jusufi alayhi salatu wasalam është më i mirë se sa durimi në aspektet e tjera për disa shkaqe thotë. Së pari, sepse Jusufi ishte i ri dhe i riu është më i prirur për marrëdhënie seksuale, motivin është më i motivuar, epshin e ka më të fortë. E dyta ishte beqar dhe nuk kishte se si me çfarë të zëvendësonte dëshirën e tij, se si do të plotësonte dëshirën e tij seksuale. E treta, Jusufi ishte skllav dhe skllavi nuk ruhet nga harami. Zakonisht sklavët nuk ruhen. E katërta, Jusufi alayhi salatu wasalam u ftua nga një grua me pushtet, me bukuri, me pozit. Dhe ajo gruaja vetë joshi, e nxiti vetë. Të gjitha këto, e motivoj njeriu më shumë për të rënë zina. Por Jusufi alayhi salatu wasalam e përmbajti veten. Urojt. Tjetër Jusufi ishte në një vend të huaj. Njerëzit kur janë në vendin e tyre ruhen nga zinaja prej turpit. Kur është në një vend tjetër, njerëzit e afër nuk e shohin. Dhe edhe mund të bjerë në zina, sikur se ndodh me shumë njerëz që nuk bëjnë zina për shembull në Shqipëri, po shkojnë në Evropë apo në një vend ku nuk janë në sytë e njerëzve të afër, dashamirësve, shokëve, bien në zina. Të gjitha këto gjëra ishin, por Jusufi alayhi salatu wassalam i mbështet Allahut, e ruajti vetëm. Dhe Allahu subhanahu wa taala i dha durim. Kështu që durimi që bëri Jusufi alayhi salatu wassalam është më i mirë se sa durimi që bën njeriu kur është në kushte përballë gjërave të cilat nuk ndodhin me vullnetin e tij. Durimi e Ejubit alayhi salatu wassalam ishte diçka që nuk varet nga vullneti i tij. Allahu i dha sprovë, shnetin e tij, pasuri, i humbë fëmijët. Dhe gjitha këto sprova që ran nuk varesh nga vullneti i tij. Durimi i Jakubit alayhi salatu wassalam, edhe Jakubi alayhi salatu wassalam i ndodhi diçka që nuk e dëshironte dhe bëri durim. Durimi i Jusufit alayhi salatu wassalam është më i lartë sepse bëri durim edhe pse kishte mundësi që të bënte zina. Gjërat vareshin nga vullneti i tij. Pra gjitha këto që përmendim nxjerrin në pa faktin se durimi i Jusufit alayhi salatu wassalam është më i mirë se sa durimi i të tjerëve.
Më pas Jusufi a.s. mori pushtet. Dhe pushteti ka sprovat e veta. Por Jusufi a.s. bëri durim dhe nuk u mashtrua. Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an: وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. Ashtu sikur se ne nxorëm nga burgu, thot Jusufin, ne i dham edhe pushtet atij në tokë. Dhe ai kishte mundësi të zgjidhte vend për të banuar në tokë ku të dëshironte, të vendosej me shtëpi ku të dëshironte. Yatabawwa'u minha haythu yasha. Ne thot i japim mirësinë dhe mëshirën tonë kujt të dëshirojmë, dhe ne nuk u humbim shpërblimin e mirëpunuesve. Një prej aspekteve që tregon durimin e madh të Jusufit a.s. është edhe momenti kur mbreti, pas interpretimit të ëndrrës që bëri Jusufi a.s., kërkon që Jusufi dal nga burgu. Dhe çon një njeri i thot dilte nga burgu. Por Jusufi a.s. tha: "Jo, tha, derisa ndal në shesh sepse jam burgosur." Si është puna atyre grave të cilat pren duart e tyre. قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. Kthehu tek pronari yt, tek mbreti. Dhe pyet ata, se si është puna atyre grave të cilat prejnë duart e tyre kur mlodhen kuvend. Dhe kur doli për të shërbyer Jusufi a.s. kur u mahnitën me bukurinë e madhe të Jusufit a.s. dhe prejnë duart e tyre. Tha, pyeti ato se si është puna që ato puna atyre grave që prejnë duart e tyre. Allahu lecuar kurthen e tyre e di mirë. Po të mos ishte durimtar i madh Jusufi a.s. me njëherë do dilte nga burgu. Nuk do priste që të sqarohej çështja. Nuk kishte për dalë nga burgu. Por ai bëri durim derisa u sqarua mirë çështja. Dhe përfundimi për të ka qenë dhe akoma më i mirë, se herën e parë mbreti tha qala wa qala al-maliku utuni bih. Mbreti tha ma sillni këtu. Nësa herën e dytë qala wa qala al-maliku utuni bihi astakhlisu li nafsi. Mbreti tha ma sillni që ta zgjedh si këshilltar timin, një prej rrethit tim të ngushtë. Dhe kështu e bëri ministër Jusufin alayhi salatu wassalam. E pra vëllezër, Jusufi bëri durim ndaj haramit. Në kohën tonë lakurisia është përhapur në masë. Shumë njerëz po bëjnë zina. Është bërë mjaft e vështirë që njeriu të ruaj veten nga harami, nga zinaja. Prandaj kemi nevojë që të risjellim në vëmendje këto tregime, vlerën e madhe të durimit, sidomos në këtë aspekt. Muhamedi a.s. ka përmendur në hadith se një prej 7 grupeve, 7 njerëzve të cilët do të jenë në hijen e arshit të Allahut të lartësuar në ditën e gjykimit, është edhe një burr i cili ftohet për të bërë zina nga një grua me pozitë dhe e bukur, dhe thot, unë kam frikë Allahut. Wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah. Dhe një burr që ftohet për zina nga një grua me pozitë dhe e bukur dhe thot, unë kam frikë Allahut. Nuk mund ta bëj këtë gjë se kam frikë Allahut subhanahu wa ta'ala. Nga ana tjetër, Allahu i lartësuar i ka paralajmëruar për dënim në varr ata të cilët nuk ruhen nga zinaja, por edhe për dënim në botën tjetër. Allahu na ruaj. Muhamedi a.s. ka përmendur në një hadith të saktë, të cilin ka transmetuar Samuratu ibn Jundub. Kjo është një ëndër faktikisht. Pejgamberi sallallahu ka parë disa lloje dënimesh në varr dhe ka parë një vrim e cila i ngjante furrës, ku kishte burra dhe gra lakurish. Në fund
kishte zjarr dhe kur përhapej flaka e zjarrit, burrat dhe gratë lëshonin klithma, ulërima të tmerrshme dhe ngjiteshin lart për dal nga vrima, nga gryka e furrës. Kur bëheshin gati për të dalë, shuhej flaka ose binte flaka dhe binin përsëri poshtë dhe kështu vazhdonin. Kur i pyeti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dy melekët që e shoqëronin për këtë furrën e zjarrit dhe njerëzit që ishin në të lakurish, ata i thanë se këta janë imoralët dhe imoralet. Allahu na ruaj. Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an: "Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana." Dhe ata të cilët nuk i luten diçka e tjetër veç Allahut, nuk i luten dikujt apo diçka e tjetër krahas Allahut, nuk vrasin nefsin, njeriu pa drejt, dhe nuk bëjnë zina. E kush e bën diçka të tillë, ai merr gjuna të rënd. Ati i shufishohet dënimi në botën tjetër dhe ka për të qëndruar, do të qëndroj vazhdimisht i poshtruar në zjarrin e xhehenemit. Allahu na ruaj prej tij. Muhamedi alayhi wasallam ka përmendur në hadith se nëse kur njeriu bën zina, nuk quhet besimtar i plot. I ngrihet besimi atij që bën zina. Atëherë zinaja është një prej gjunaheve të mëdha, një prej gjunaheve të shëmtuara. Allahu na ruaj. Një prej aspekteve të durimit të cilat hyjnë domethënë durimi ndaj dëshirave të nefsit është edhe durimi në ibadet ndaj Zotit subhanahu wa taala. Allahu i lartësuar na ka ngarkuar me disa detyra fetare. Për kryerjen e tyre nevojitet durim. Prandaj Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an: "Rabbus samawati wal ardi fa'budhu wastabir li'ibadatihi hal ta'lamu lahu samia." Allahu është krijuesi, sunduesi i qiejve dhe i tokës, dhe gjithçka që gjendet ndërmjet tyre. Prandaj adhuroje atë dhe bëj durim gjatë adhurimit të tij. Atëherë adhurimi për kryerjen e ibadeteve duhet durim. Pa durim njeriu nuk arrin që ta kryejë ibadetin siç duhet ndaj Zotit subhanahu wa taala. Prandaj ka thënë fa'budhu wastabir li ibadati. Adhuroje Allahun dhe bëj durim në adhurimin e Allahut subhanahu wa taala. Wastabir, shprehja istabir në gjuhën arabe, domethënë është një shprehje që tregon durim të madh. Kërkohet durim i madh për të bërë ibadetin Zotit subhanahu wa taala. Folja isbir, bëj durim, dhe folja istabir, bëj durim të fortë, durim të madh, ka pak ndryshim. Sepse istabir ka një gerë më shumë. Dhe kur folja ka një gerë më shumë, kjo tregon një farë ndryshimi në kuptim. Prandaj thonë dietarët se forma istabir do të thotë bëj durim të madh. Pa durim të madh njeriu nuk mund të bëhet adhurues i përsosur ndaj Zotit, nuk mund të përsos në nshtrimin dhe për uljen ndaj Allahut, nuk mund të kryejë siç duhet ibadetet dhe detyrat fetare ndaj Zotit subhanahu wa taala. Pra thot istabir, bëj durim të madh për Allahun subhanahu wa taala. Njeriu për nga natyra ushqen dëshirën apo prirjet për hynizim të vetvetes. Për hynizim të vetvetes, le të themi domethënë.
Kështu që njeriu ka nevojë të zhvishet nga këto ndjenja, të imposh këto dëshira dhe të ushqejë në vetvete ndjenjën e robërisë, për uljes dhe nënshtrimin ndaj Allahut subhanahu wa taala. Shumica e njerëzve, siç ka përmendur Ghazali dhe Ibn Qayyim, Allahu mëshiroft, po t'u jepë mundësia, do të shpreheshin, sikur se tha Firauni, unë jam Zoti juaj më i lartë. Firaunit ju krijuan kushtet se kishte një sklever që i shërbenin një popull që ishte në zgjedhjen dhe pushtetin e tij, ushtri dhe polici që i shërbente, edhe e shprehu këtë fjalë të rëndë, hyjnizimin e vetvetes. E shpalli veten Zot. Shumica e njerëzve nuk i kanë këtë mundësi, edhe pse këto ndjenja, domethënë, valojnë, përzihen, edhe pse i ushqejnë këto ndjenja në vetvete. Se kanë këtë mundësi dhe nuk e shprehin ata. Besimtari i pastër është ai i cili i mposht ndjenja të tilla, e pastron nefsin nga ndjenja të tilla dhe e shndërron veten në rob të pastër ndaj Allahut, të nënshtruar, të përulur plotësisht ndaj Zotit, me kryen e ibadeteve, me pranimin e gjitha gjërave që vijnë nga Allahu dhe i dërguari i Zotit Muhamedi alayhi salatu wassalam. Prandaj për shembull, si komentohet nevrikosja? Nevrikosja, zemrimi, kur njeriu të thyhen urdhrat nga ata që e kanë varësi. Për shembull, fëmia, gruaja bën diçka dhe nevrikoset. Mund sillet me arrogancë. Arroganca në këtë rast si shpjegohet? Kjo domethënë ka të bëjë me ato ndjenjat e rububies, ndjenjat e damshme. Pavarësisht se nuk e nxjerrin nga feja, me u bien ndesh me tauhidin e plotë dhe të pastër, në nshtrimin e plotë ndaj Allahut subhanahu wa taala. Kryelartësia, arroganca, dhuna, tirania, të gjitha këto bien ndesh me tauhidin e pastër, me nënshtrimin e plot ndaj Allahut subhanahu wa taala. Ndonse nuk e nxjerrin njeriu në çdo rast nga feja, mirë po cënojnë besimin e pastër në një Zot. E cënojnë nënshtrimin e plot dhe përuljen e plot të njeriu ndaj Allahut subhanahu wa taala. Njeriu atëherë është më i prirur që të bëjë durim për plotësimin e dëshirës për ngritjen e vetvetes, për lartësimin e madhërimin e vetvetes, sesa për kultivimin e dëshirës për robëri, nënshtrim, për uljen ndaj Zotit subhanahu wa taala. Prandaj duhet durim në ibadet ndaj Zotit subhanahu wa taala. Durimi në ibadet kërkohet në 3 aspekte. E para është durimi para kryerjes së ibadetit. Muslimani ka të nevojshme të bëjë durim, të pastrojë niyetin e tij, që ta bëjë ibadetin për Allahun, mos e bëjë ibadetin për tjetër kënd veç Zotit subhanahu wa taala. Sinqeriteti është shumë i vështirë, është një ndër gjërat më të vështira. Prandaj ka thënë Sufjan al-Thauri rahimahullah, ma alajtu nafsi ala shay'in ashadda alayya min niyyati innaha taqallabu alayya. Nuk kam trajtuar për nefsin tim diçka më të rëndë se sa niyetin, sepse niyeti më ngatrohet, më përzihet. Kështu e shprehur Sufjan al-Thauri, Allahu më mëshiroft. Dikush është pyetur, kush është gjëja më e vështirë për nefsin? Ka thënë është niyeti, sinqeriteti, sepse në punën e sinqert nefsi nuk ka pjesë. Puna e sinqert kryhet vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Atëherë, para kryerjes së punës, kemi nevojë për durim, që të pastrojmë niyetin dhe të vendosim ta bëjmë punën me sinqeritet për Allahun, vendosim ta kryejmë punën ashtu siç duhet. Gjatë kryerjes së punës gjithashtu kemi nevojë për durim, që ta kryejmë punën me kushtet, detyrat, rregullat, ashtu siç duhet, siç e ka kryer i dërguari Zoti Muhamedi alayhi salam. Dhe edhe përpjekja për të qenë i vëmendshëm gjatë kryerjes së ibadetit nuk është e lehtë, qëndrohu. Atëherë pjesë e durimit është që gjatë kryerjes së ibadetit
përpiqesh mos e humbësh vëmendjen. Ti je i kushtuar ndaj Zotit subhanahu wa taala. Mbase fjala e Allahut të lartësuar në Kur'an, "Wala ni'ma ajru as-sabirin", dhe sa më mirë është shpërblimi i durimtarëve, flet për durimin gjatë kryerjes së ibadetit. Gjithashtu besimtari ka nevojë për durim edhe pas kryerjes së ibadetit. Bëj durim dhe të mos ua kujtoj punët e mira njerëzve. Të mos ua përmend njerëzve punët e mira që ka bërë. Të bëj durim dhe të mos ua përmend njerëzve nderin që u ka bërë. Se kjo mund të hyjë si fajësia, nëse bën një punë fshehorazi dhe pastaj mburret dhe ua kujton njerëzve, ua përmend njerëzve për ta lavdëruar njerëzit, kjo hyn ke si fajësia dhe mund të bëhet shkak për zhvlerësimin e punës së tij. Nëse njëri i bën nder dikujt dhe ja përmend, i jep një sadaka dhe ja përmend, kjo bëhet shkak për zhvlerësimin e kësaj sadakaje. Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an, "Wala tubtilu a'malakum", mos i zhvlerësoni punët tuaja. Po ashtu ka thënë në Kur'an, "Wala tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha", mos i zhvlerësoni sadakat në moshat tuaja duke u quajtur nder njerëzve, duke u përmendur atyre dhe duke i lënduar ata. Kjo bëhet shkak për zhvlerësimin e sadakas. Allahu i lartësuar na ruajt. Punët ndahen në punë farze dhe në punë nafile. Besimtari ka nevojë për të bërë durim në punët farz dhe në punët nafile. Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an, "Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun." Allahu i lartësuar ju urdhëron të mbani drejtësi, të bëni mirë. Dhe ai e ndalon punët e shëmtuara, dhunën, teprimin. Allahu i lartësuar ju urdhëron për drejtësi. Kanë thënë dietarët, drejtësia është kryerja e detyrave. Ul ihsan, mirëbërja, është punët nafile. Wa ita'i dhil qurba, dhënia ndaj njerëzve të afërm. Të gjitha këto nuk mund të bëhen pa durim. Duhet durim për farzet, durim për punët nafile dhe gjithashtu durim për të dhënë njerëzve të mirë. Atëherë në ibadet, për kryerjen e ibadetit, besimtarit i nevojitet durimi në 3 faza. Para kryerjes së ibadetit për pastrimin e niyetit, gjatë kryerjes së ibadetit që ta kryejë ibadetin në mënyrë të përsosur, dhe pas kryerjes së ibadetit që të mos ua kujtojë njerëzve, të mos shes men, të mos e quajë diçka të madhe punën që ka bërë, të ndjejë mangësitë që ka bërë gjatë kryerjes së ibadetit. Këto janë 3 fazat e durimit që i nevojitet njeriu gjatë kryerjes së ibadetit. Allahu ka thënë në Kur'an, "Wa'mur ahlaka bis-salati was-sabir 'alayha, la nas'aluka rizqa, nahnu narzuquka wal-'aqibatu lit-taqwa." Wa'mur ahlaka bis-salah. Urdhëroje familjen tënde që të bëjnë durim gjatë faljes ose urdhëroje familjen tënde që të falin namazin. Dhe bëj durim në kryerjen e namazit. Pa durim nuk mund kryhet namazi. Ne nuk kërkojmë prej teje pasuri. Ne të furnizojmë ty. Dhe përfundimi mirë do të jetë për njerëzit që kanë devocion fetar, për njerëzit që kanë takwa. Le të sjellim në vëmendje durimin e madh që ka bërë i dërguari i Allahut Muhamedi, Ozejdi. Ulu mirë dhe përqëndrohu. Durimin e madh që ka bërë i dërguari i Allahut Muhamedi alayhi salatu wassalam në faljen e namazit. Sallallahu alaihi wasallam, falte namaznat, falte ditën. Durimin që ka bërë Muhamedi alayhi salatu wassalam dhe shokët e tij gjatë agjërimit. Ata agjëronin në kushte etje, vapa dhe nxehtësie të madhe. Vapa në vendin arab është më e madhe se në vendin tonë.
Durimi që ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam xhihad. Kushtet e xhihadit atë ishin shumë vështira dhe xhihadi nuk mund bëhet pa durim të madh. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me të vërtetë ka bërë durim shumë të madh. Durimin që ka bërë Muhamedi alayhi wasallam në përcjelljen e thirrjes, dhe për këtë çështje do të flasim në mësimin e ardhshëm inshallah taala, do të flasim për durimin që ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në thirrjen e njerëzve në fenë e Zotit subhanahu wa taala. Në hadithin e Abi Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu, Muhamedi alayhi wasallam ka përmendur se as-sabru dhiya'un. Durimi është dritë. Prej aspekteve në të cilat ka nevojë për durim njeriu ose durimi ndaj dëshirave të nefsit është edhe durimi në rast nevrikosje. Kur nxehet apo nevrikoset njeriu, duhet të bëj durim dhe të përmbaj veten. Dhe të përmbahet. Dhe të përmbajtja dhe durimi në rast të tillë është e lavdrueshme. Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an: "Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih, wa la in sabartum lahuwa khairul lis-sabirin." Wa in aqabtum, nëse do të dënoni dikë si hakmarrje, për të marrë hak, duhet që ta dënoni ai sa dëm u ka bërë. Të merrni hak pra sa dëm që u ka bërë, dhe jo më tepër. Fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih, wa la in sabartum lahuwa khairul lis-sabirin. Por nëse bëni durim, shpërblimi për durimin është më i mirë. Kjo është më mirë për durimtarët. Atëherë lejohet që njeriu të marrë hak në mënyrë të barabartë, të dënoj fajtorin ose atë që ka dëmtuar në mënyrë të barabartë. Normale që këto gjëra i zbaton shteti islam, por i lejohet që njeriu të hakmerret në mënyrë të barabartë. Por nëse bën durim, durimi ka shpërblim më të madh, dhe kjo është më e mirë. Kështu ka thënë Allahu në surën e Kuranit. Në surën Shura, Allahu i lartësuar ka thënë: وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله. Dënimi për një të keqe bëhet dënimi për të keqen, për dëmin, është po aq sa dëmi që është bërë, që është shkaktuar. وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين. Por kush fal dhe përmirëson lidhjen me njeriu që e ka dëmtuar, që i ka bërë keq, dijeni se Allahu i lartësuar, domethënë dijeni se kjo është gjë e mirë. Kjo është një punë për cilën njeriu merr shpërblim. فمن عفا وأصلح فأجره على الله. Kush fal dhe i përmirëson lidhjet, shpërblimin do ta ketë tek Allahu subhanahu wa taala. Innahu la yuhibbu adh-dhalimin. Allahu lartësuar nuk i do ata njerëz të cilët bëjnë padrejtësi. Pasi ka përmendur 2-3 ajete të tjera, Allahu lartësuar ka thënë: "Wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur." Kush bën durim dhe fal, kjo është prej vendosmërisë në punët e lavdrueshme, për të cilat njeriu merr shpërblim të madh tek Allahu subhanahu wa taala. Atëherë nëse dikush dëmton, lejohet hakmerresh në mënyrë të barabartë. Nuk lejohet me kalu kufir me i bë dëm më shumë. Por nëse fal, kjo është më e mirë. Kjo është prej punëve të lavdrueshme. Dhe shpërblimi tek Allahu subhanahu wa taala për këtë gjë është shumë i madh. Elusi Allahu subhanahu wa taala që t'i bëjë të dobishme këto që dëgjuam. Alhamdulillah rabbil alamin. Kush ka në pyetje le ta bëjë.